Në tregun e Rusit në Shkodër dëgjohet çdo ditë kjo melodi e çiftelizë dhe e lahutës. Është Rex Mehmeti, një tregtar ambulant i cili i pozicionuar në një cep të rrugës, tregon talentin e tij dhe njëkohësisht reklamon edhe veglat muzikore në këtë mënyrë origjinale. Ai i prodhon vet, i riparon dhe i shet çiftelin Sharkin dhe lahutën. Ashtua interesi. Ashtua. Po kanë në humje, po kanë degradua, ka padra shumë në humje, do me thonë sa nuk janë duk për do vite. Kalon bota këtu, kalojnë turista, kalojnë. Janë shumë të interesuar blejt. Lahuta është kushtrim edhe vaj. Po të ingullë qiptelis nuk ka larmi muziket. Ska valë shqiptare. Tregtari tregon se tingujt e muzikës tërheqin të huajt, të cilët fillimisht janë kurioz e më pas i blejnë. Japones. Edhe e mori qiptelin. Edhe i tha që në prit të akordoj, jo tha se akordoj jo, veç biri. Vegel e shëtitu në tonë botë kjo. Mbahet se gjëzohen jeton ti edhe ku të pëlqen këtë lloj tingullit. Serbia mbrojti lahutën në UNESCO dhe Rexha e quan gabitje të traditës sonë. Atë në bravo kjo. Ata, kur ka dalë lahutë, ata se në kenë asë në Serbihiq. Se i mije 600 vjetë kanë që kanë ardhë ata. Kurse lahutë ka atëri, 2500 vjetë.